Përshëndetje miq, jemi në fol me psikologen. Sot do të flasim për ngacmimet seksuale dhe do ndajmë ju edhe një histori tronditse e cila dëshmon ngacmimet seksuale në familje. E ftuara ime për ditën e sotme është një psikologe, kolege imja, është Almeida Xhaferin. Përshëndetje Almeida, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta, është hera parë që vjen në emisionin tënd dhe të uroj suksese në vazhdimsi. Faleminderit shumë me dashur. Atëherë, meqense flasim sot për ngacmimet seksuale, si fillim, mund të japësh një përkufizim për gjithë ata që janë duke na dëgjuar. Çfarë kuptojmë me ngacmim seksual? E para do doja ta nisja gjithë emisionin me një falënderim për faktin që trajtohet një temë që ende mendohet jetë tabu në shoqërinë shqiptare. Unë i përkas të asaj rrymë të psikologëve që besoj fort që zgjidhja më e mirë ndaj fenomeneve negative është emancipimi i shoqërisë, sensibilizimi, është më lehtë të parandalosh se sa të trajtosh probleme që mund të shkaktoj qofte edhe ngacmimi seksual në të gjitha domenet e jetës së përditshme. Shumë mirë, se sa të rënda janë pasojat, kështu që parandalimi sigurisht. Në lidhje me për kufizimin, mund të themi që ngacmimi seksual parashikohet ose përkthehet si ushtrimi i një sjellje të padëshirueshme të natyrës seksuale, e cila bëhet si nga meshkujt edhe nga femrat, duke shkaktuar ndjenje pafuqishmërie, ndjenje të vështirësisë për të përballur me atë në rastin e viktimave. Ne shpesh flasim për ngacmimin seksual që krijon këtë ndjenjen e të qenit të pafuqishëm dhe rrallëherë ne prekim edhe faktin që nuk janë vetëm femrat ato që bien viktime ngacmimeve seksuale, janë të shumt meshkujt që vuajnë nga ngacmimet seksuale, sidomos në moshën e fëmijërisë apo pubertetit të tyre. Pasojat që kjo shkakton në vija të përgjithshme janë traumatike, prekin sferën e funksionimit të përditshëm të individit, prekin duke djegur apo cënuar rënd etapat e zhvillimit tek fëmijët, ashtu sikurse mund të jenë burime dhe i çrregullimeve të orientimeve seksuale. Atëherë, le të mbetemi si fillim, le ta nisim nga familja. Një rast shumë i rënd, përpara 2 javësh më ka telefonuar një vajzë 25 vjeçare. Historia e saj është vërtet tronditse, por përpara se flasim për të, me ndihmën e regjisë le ndjekim gjithë historinë e saj të përmbledhur në një insert. E ndjekim dhe rikthehemi sërish në studio. Ishte vetëm 10 vjeçe, kur nëna e saj u nda nga jeta dhe e la vetëm me etatin. Sa herë është sëmur apo ndihet keq, ajo thotë se sheh fotografinë e saj dhe rikujton çastet kur e merrte në krah dhe e përqafonte. Pas largimit të nënës, babai u rimartua me një grua tjetër dhe rindërtoi jetën e tij. Kur nuk ndjeu mbështetjen dhe dashurinë e tatit, as atëherë kur e friksuar nga dhuna që ushtronte njerka, i kërkonte ndihmë. Në moshën 16 vjeçare, pa dëshirën e saj, e martuan me një djalë 12 vite më të madh. E kundërshtoi këtë lidhje deri në momentin që pas se s'kishte asnjë zgjidhje tjetër, veç se të martohej. E sollën nga Greqia ku jetonte bashkë me një çantë të vogël me rroba, si të vetmen pasuri nga babai. Njerga kishte zgjedhur njeriu e jetës së saj. U bë nën dhe aktualisht ka 2 vajza të mitura, që nga momenti që hyri në atë familje, ishte e bindur se një tjetër derë ferri ishte hapur për të. Jeton së bashku me vjehrin dhe Kunatin beqar. Vjehra ka ndëruar jetë disa vite më parë. Bashkëshortit i duhet të punojë me orë të zgjatura dhe në momentet kur është vetëm me vajzat, mbetet me ata të 2. Vjehri hedh fjalë fyese dhe tenton ta prek nga të pasmet, ndërsa Kunati 30 vjeçar me 10 herë ka tentuar ta përdhunojë. Hyn nga dritarja në dhomë dhe futet në shtratin e saj plotësisht i zhveshur. Bashkëshorti është i pafuqishëm të bëjë asgjë, me qindra herë ka bërë denoncime në polici. Aktualisht Kunati ndodhet në burg, ndërsa ajo ka marrë 2 fëmijët e traumatizuar dhe është larguar nga banesa. Një afërm i saj e ka strehuar dhe ka dorëzuar në gjykat pa di për të divorcuar nga burri, i cili nuk arrin dot ta mbrojë familjen e tij. Për
rikthehemi pas kësaj historie vërtet rënditse. Le të ndalemi tek historia e kësaj vajze, Almeida, e cila duhet thënë në fakt që gjëja më e mirë ose lajmi më i mirë shurmora për saj ishte ajo ishte larguar nga kjo banesë duke marrë me vete dhe 2 vajzat e mitura, duke shpëtuar në këtë formë jo vetëm veten por edhe vajzat e saj të vogla, të cilat ne për fat të keq duhet ta pranojmë, duke qenë prezente në situata dhe skena të tilla, në kaq shumë skena sa që kishin ndodhur në atë familje, sigurisht që mund të marrim me mend që ato vajza janë të traumatizuara. Nuk kanë marrë shërbim psikologjik, por familja të afërmit të cilët i kanë strehuar, atë dhe vajzat e saj dhe po ndjekin gjithë procesin e divorcit në gjykat, ka kërkuar edhe urdhër mbrojtje nga bashkëshorti, i cili ka tentuar her pas here qoftë edhe me forcë për ta takuar, ndërkohë që ajo refuzon një takim me të për shumë arsye, mbi të gjitha për arsyen se ai nuk ka arritur dot ta mbrojë atë edhe vajzat e saj. Gjendja psikologjike nga ajo që e afërmja, kushërira e vetë e cila ka ndjekur dhe e ka parë, ka qenë afër saj në gjithë këtë periudhën kur ajo e kishte këtë lloj përjetimi dhe ndodhej në atë banesë, por tani që kanë kaluar disa muaj që është shkëputur prej saj, ajo thotë që gjendja e saj psikologjike është e përmirësuar dhe kjo vihet re qysh në pamje të parë, nuk ka më shqetësime me gjumin, është më e qetë, edhe në komunikim nga ajo që unë fola pak minuta sigurisht, mund të flisja me të në lidhje telefonike, nga ajo që ndam bashkë, më duk disi, do më thënë një individ që arrinte të artikulonte dhe të tregonte historinë e vetë, sigurisht me vështirësi, por arrinte ta bënte këtë gjë, të kujtonte ndoshta edhe detaje që ishin shumë të dhimbshme. Le të ndalemi pak te kjo histori dhe ta analizojmë ato. Çfarë mund të themi, Almeida? Si grua, dhimbjen që kjo grua ka kaluar, ndjej si nën, dhimbjen që vajzat e kësaj janë dashur të përballen, të cilën një dhimbje që ndoshta nuk kanë kapacitetin mendor për ta luftuar të voglat dhe ndoshta i duhet një asistencë profesionale për t'i ndihmuar të tejkalojnë përjetimin e traumës. Ajo që më shqetëson më shumë tek vajzat e vogla është edhe kontakti me një informacion të parakohshëm seksual që mund të ndodhi të dëmtoj mendimin e tyre në të ardhmen apo dhe aktual në lidhje me sjelljen e shëndetshme seksuale apo edhe me vështirësitë që mund të ketë kur ky informacion është traumatik, jepet i tepërt në periudha të hershme të fëmijërisë, pasojat janë drastike ku një grua ka shumë të vështirë të kryejë akte të dëshiruara me dëshirën e saj dhe të shijojë aktin seksual. Nga ana tjetër, për këtë nën mund të themi që absolutisht është një grua shumë e guximshme, do doja shumë që gratë të tilla t'i shtoheshin vendit tonë, sepse vetëm duke u përballur, vetëm duke denoncuar, vetëm duke referuar rastet e dhunës në organet kompetente, vetëm ashtu ne mund t'ia dalim bam për të luftuar fenomenin. Sigurisht që kërkon një forcë të madhe, kërkon suport, që jam e lumtur që kjo grua e ka gjetur tek institucionet, ashtu sikurse kërkon edhe një lloj pjekurie të brendshme që ti të pranosh që bashkë me këtë luftën tënde herë mund të përballesh edhe me stereotipe stigmatizuese që vijnë nga persona që gjykojnë jetën e tjetrit, por nuk kanë njohuritë e duhura. Shpeshherë gratë ngacmuara seksualisht, sidomos në ambientin familjar, përballen edhe me gjykimin e një komuniteti të paditur duke e fajsuar gruan si provokatore të situatës. Kjo e bën shumë të vështirë që të merret guximi për të denoncuar rastin. Nga ana tjetër, kur ngacmimi seksual vjen nga mjedisi familjar, duhet që një herë azi gruaja të marrë vendimin për të mbrojtur veten, për të mbrojtur fëmijët e saj, nëse është nevoja edhe për të prishur familjen. Kur bëhet fjalë që ky ngacmim na vjen nga anëtarët fare të afërt të familjes, siç është rasti në fjalë,
është rreziku i madh që bashkëshorti mund të dyshojë që gruaja ka provokuar vetë vllajin apo babain e tij për të qenë pjesë e këtyre ngacmimeve. Ashtu sikurse për ta bërë pak më të qartë Almeida të gjithë situatën e kësaj familje, në rastin konkret bashkëshorti e mirë kuptonte bashkëshortin e tij, por ajo që thoshte dhe kjo është për të ardhur vërtet keq, ai nuk arrinte dot sepse kishte frikë dhe ai kërcënohej nga babai dhe vllai i tij, edhe fizikisht ndoshta ndjente veten të pafuqishëm për të dalë. Ashtu sikurse ka rastet kur mbështetja e bashkëshortit mund të jetë në këtë rast edhe çka ju e keni konstatuar në punën tuaj, por ky fundit nuk ka fuqin për të përballur, pastaj nuk duhet të harrojmë që kërkon edhe një forcë të madhe të individit për të pranuar që të shkëpusë disa marrëdhënie familjare në mënyrë definitive. Ndonjëherë janë faktorët ekonomik ata që na bëjnë vulnerabël dhe viktima, ndonjëherë janë faktorë të tjerë social që ne nuk i njohim dhe viktimat rinë në heshtje duke luftuar apo duke vuajtur këtë fenomen pa patur mundësi që ta luftojnë. Absolutisht që kjo prek ekspozimi i shpesht me ngacmime seksuale të gjitha formave. Gjë që më bëri përshtypje në insertin që ne dëgjuam, ishte që gruaja ishte përballur me të gjitha format e ngacmimit seksual, qofshin këto të natyrës verbale, ku ka marrë ngacmime shprehish, të folurash, është përballur me ngacmime trupore, ngacmime të natyrës psikologjike, ka pasur presion për të bërë pjesë e aktiviteteve seksuale, ashtu sikurse kanë qenë edhe ekspozimet e trupit nudo të Kunatit të saj, të futura në krevatin. I cili duhet thënë Almeida, edhe ndoshta vjehrri më pak, por Kunati kishte të tilla sjellje më të shprehura dhe që të gjitha këto sjellje i kishte bërë jo vetëm brenda familjes dhe brenda banesës, shtëpisë së tyre, por edhe në ambientin jashtë, kur ato ishin në një lokal, në shëtitje, diku në qytet, sepse jetojnë në një qytet shumë të vogël, jetonin dhe ajo që të afërmit e saj nuk arrinin dot ta kuptonin. A mund të më thuash të lutem për sa kohë kanë vazhduar këto ngacmime në jetën e kësaj gruaje në këtë intensitet kaq të lartë? Ajo thotë që nga fillimet e martesës kishte tendenca të tilla, por ndoshta vitet e fundit ishin bërë, ose ndoshta ajo ka folur, ndoshta ka frikë, ndoshta nuk ka turp, nuk di, ndoshta nuk është plotësisht e sinqert për ta thënë. Përgjithsisht abuzuesit apo personat që kryejnë ngacmime seksuale të tilla formave, e nisin në formë të përshkallëzuar, e nisin nga provokimet e lehta, dhe studiojnë viktimën e tyre se si ajo do reagoj, e nisin pasaj me gjeste trupore, me të prekura si pa dashje, apo edhe me dashje më vonë, duke i shoqëruar dhe me artikulacione përkatëse, për të arritur pasaj dhe në gjeste më të rënda dhe për të marrë guximin që këto lloj sjelljesh provokative të bëhen edhe në prani të dëshmitarëve të tjerë. Jo më kohë të pyeta për kohën, sepse sa më e gjatë të ketë qenë e ekspozuar gruaja ndaj një dhune të tillë seksuale, aq më të rënda janë pasojat, qoftë në jetën e saj shpirtërore, psikologjike, fizike, qoftë edhe në jetën e fëmijëve të saj, apo edhe në raport të kësaj gruaje me bashkëshortin. Sigurisht, pa fuqia që zotëria ka patur në këtë rast, bashkëshorti i zonjës ka bërë që t'i jepet fund edhe bërthamës familjare që ata kanë ndërtuar. Unë sigurisht në të tilla raste jam mbështetëse e grave dhe them është më i shëndetshëm një proces divorci se sa të mbahet familja në të tilla rrethana psikologjike dhe sociale. Po fëmijët janë ato që vuajnë më shumë pasojat e rënda të një sjellje të tillë. Dhe ajo që dua të them një element tjetër, ndërkohë që ti flet, unë rikujtoj të gjithë situatën në ato familje dhe të gjitha detajet që kjo vajzë, por jo vetëm ajo dhe afërmja, e cila kishte strehuar në banesën e saj, ka ndarë me mua lidhje telefonike. Ajo që zonja thoshte ishte e afërmja e saj, ajo ishte e irrituar edhe ndodhej në një gjendje ndoshta të shqetësuar dhe më pyese se çfarë mund të bënte ndërkohë, sepse vajzat e vogla kishin ndoshta imitonin të tilla sjellje në familje. Pra shkonin dhe bënin gjestet që vjehrri kishte bërë, pra gjyshi i tyre kishte bërë ndaj nënës së tyre, ata e bënin me njerëzit e panjohur, me njerëzit me cilët kishin shkuar prekjet fizike në vende
të pahishme? Në fakt, kjo është një temë shumë sensitive që duhet të ndezi të gjitha sinjalet e alarmit tek të rritur, që konstatojnë fëmijë që bëjnë veprime të natyrës seksuale, të cilat janë të parakoshme për moshën apo stadin e zhvillimit në cilën fëmijët vetë ndodhen. Këtu kemi parasysh të gjitha ato edukatore që në ambientin e kopshtit konstatojnë fëmijë që bëjnë sjellje të masturbimit për shembull, apo fëmijë që prekin zonat erogjene të tyre, absolutisht duhet ta komunikojnë me prindrin edhe ta referojnë rastin tek psikologja e institucionit, për të parë pastaj nëse këto janë pulsione të natyrës seksuale që të gjithë qenjet njerëzore i kanë, të cilat janë normale dhe janë të shëndetshme për zhvillimin, apo janë rituale të marrë si pasojë e jetesës në një mjedis abuzues. Sigurisht, fëmia duke imituar sjellje në ambiente publike kërkon që t'japi një mesazh për të kuptuar. Kjo është një gjë normale me cilën ai apo ajo është duke u përballur, apo kjo është një normë të cilën e gjithë shoqëria e pranon dhe megjithëse fëmia nuk ka kapacitetin për ta përpunuar këtë gjë, kërkon një lloj aprovimi nga ambienti përreth, kërkon ta shkarkojë të gjithë këtë informacion me të cilin njihet dhe nuk di se çfarë të bëjë, kërkon ta atribuojë diku tjetër për të marrë një lloj konfirmimi, nëse kjo është një gjë që ndodh me cilën duhet të mësohet, apo kjo është një gjë që dikush mund t'i japi një lloj shprese për ta ndihmuar që të mos përballet më. Ndaj të thash që në fillim të intervistës tonë, gjëja që më prek shumë në shpirt është që këto plag të shoqërisë prekin dhe dëmtojnë më së shumti fëmijët të vegjëlit. I bëjnë shpesh herë edhe viktima të adultëve të tjerë, të cilët mund të jenë pedofil, dhe duke e njohur që familja e fëmijëve është në rrethana apo ndodhet në një fazë konfliktesh të tilla, i bën shumë të predispozuar që të vegjëlit e tyre të bjenë viktima e pedofilëve. Dhe sa mirë që kjo nën ka bërë këtë zgjedhje, ky ishte prandaj thash, ky ishte gjë më e mirë në këtë histori kaq të thjeshtë dhe kaq të dhimbshme. Gjithsesi, për të dalë tashmë nga kjo histori dhe nga familja dhe për të shkuar, kishe përshkuar diçka tjetër? Unë nuk preka shumë se çfarë ndodh me nënën. Le të ndalem dhe le të flasim. Jo vetëm që edhe nëna vuan kurse vajzat që përballen me këtë lloj dhimbje dhe ajo vetë është e dërmuar, vetë shpirtërisht dhe nuk gjen forcën ndoshta. Janë të shumta rastet ku përjetohet një forme të çrregullimit afektiv apo një forme të çrregullimit humorit. Janë rastet ku nënat fillojnë të përjetojnë dhimbje trupore pa shkaqe organike dhe i referohen shpesh herë mjekëve, pini ilaçe qetësues të dhimbjeve në mënyrë të vazhdueshme, të cilat ndikojnë nga ana tjetër edhe në ato pjesë të organizmit që janë të shëndetshme, po edhe në gjendjen shpirtërore të nënës. Sigurisht kanë efekt anësor. Një nënë që vuan nga depresioni, ne mund të na duket një fjalë thjesht, kështu e themi lehtë si fare. Sigurisht. Edhe ndonjëherë edhe diagnostikohemi, vetë diagnostikohemi pa pasur fare idenë se çfarë është. Shumë e vërtetë, po kur një grua dhe një nënë vuan nga depresioni, së pari e ka të pamundur që të ushtrojë ashtu siç duhet rolin e nënës. Është një individ që ndjen një zbrastit të pashpjegueshme brenda vetes së vet. Nuk e kupton dot depresionin një njëri që se ka vuajtur dot atë, përjashtojmë këtu profesionistët e shëndetit mendor, dhe në të tilla kushte është shumë e vështirë që ti t'japësh dashuri dhe mbrojtje fëmijës. Kështu që fëmijët në të tilla kushte, përveç se vuajnë këtë ambientin familjar që janë dëshmitar të konflikteve, janë dëshmitar të abuzimeve dhe të ngacmimeve seksuale, bëhen edhe vuajtës të një mungese atashimi midis lidhjes të shëndetshme që duhet të ekzistojë midis nënës dhe fëmijës, dhe i referojmë nënës sepse është pika e referimit të marrjes së sigurisë në fazat e hershme të fëmijërisë, dhe më pas babait që duhet të ketë rolin e ofrimit të kushteve të duhura që fëmijëve mos i mungojë kjo siguri. Atëherë Almeida, për të shkuar tashmë nga familja tek ambientet e punës, ku duhet thënë ekzistenca e ngacmimit seksual sigurisht dëshmohet në gjithë botën, nuk është një fenomen që ndodh vetëm në vendin ku jetojmë ne, absolutisht ndoshta jashtë ka të tjera forma
nuk di me çfarë lloj tipologjie ndoshta do të hasnim, ose ndoshta një studim, nuk e kam një të tillë që mund të bënte ndonjë diferencë, por gjithsesi në thelb mbetet po ai, ngacmimi seksual në ambientin e punës. Cilat janë pasojat? Sigurisht janë vajzat ndoshta ato preja që shpesh dominon, ashtu sikurse ti the edhe burrat ndodhen në kushte të tilla, por ato që dominojnë janë vajzat kryesisht. Çfarë ndodh në një ambient pune ku ti dikush është në ngacmimin seksual të kolegut, të ndoshta një personi tjetër e prori që mund të jetë një person me autoritet, me pushtet që ndoshta ndikon më pas në Absolutisht, edhe këtu kur flasim për ngacmimet seksuale në vendet e punës, sigurisht edhe këtu fillojnë në mënyrë të përshkallëzuar. Një ngacmim seksual asnjëherë nuk fillon me aktin përfundimtar ku viktima ndjehet e lënduar në skajin me ekstrem të integritetit të saj moral. Ngacmimet seksuale fillojnë me disa faza, njohje apo paraprake. Sigurisht që abuzuesi e teston viktimën dhe e teston duke bërë një shprehje, duke i folur një shprehje me dy kuptime, për të parë se si kjo mund ta presi dhe ta kthejë atë gjë, duke i treguar një barcalet ndoshta që mund të jetë me pull të kuqe, siç e quajmë ne, për të kuptuar se sa mirë pritet ky humor, për të kaluar pastaj edhe me gjeste si padashje, apo me gjeste provokative, apo me komplimente, me përmbajtje të mirëfillt seksuale, ku mund të komplimentohet dhe të komentohet veshja e viktimës apo e pres, mund të komentojnë bizhut dhe bën komente të natyrës seksuale gjithmonë, që gruaja ka vendosur në këtë rast, në rastin kur flasim për gratë, apo mund të komunikohet edhe të komplimentohet edhe të komentohet edhe mbi stilin e komunikimit që ka. Sigurisht që çfarëdo lloj natyre të ketë forma që abuzuesi zgjedh për ta testuar, është një fazë që nëse nuk reagohet në mënyrë të menjëhershme, sigurisht do të ketë një përshkallëzim. Kështu që mesazhi më i mirë është ndoshta përballuni që herën e parë që u merrni këtë fjalinë me dy kuptime. Nëse ne gjejmë forcën brenda vetes që të reagojmë duke vënë në vendin e duhur gjërat, ndoshta i paraprim të gjithë efektit negativ të mëvonshëm. Ajo që e bën shumë interesante rastin e abuzimeve apo ngacmimeve seksuale në vendin e punës, i them shpesh abuzim sepse këto ngacmimet kur janë shumë intensive, kur të denigrojnë pikërisht apo të cënojnë atë pjesën tënde të moralit të brendshëm, vjen ndesh me integritetin dhe normat tona të brendshme, sigurisht që na prishin edhe performancën në punë, sigurisht që na prishin, na ulin edhe dëshirën për të kthyer në vendin tonë të punës. Na krijon një mjedis armiqësor, ndoshta jo fort komod për të punuar dhe për të ti del çdo ditë nga shtëpia me atë mungesën e dëshirës për të shkuar në atë vend pune ku ty të bën të ndihesh si një objekt i pavlerë. Të gjitha këto ka një kosto shumë sociale dhe kur një grua ndeshet vazhdimisht edhe në një formë intensive me të tilla rrethana, absolutisht që është abuzuar. Domethënë nuk ka ndodhur akti seksual i mirëfillt, por shpirtërisht kjo grua është abuzuar po njësoj. Kështu që ndoshta mënyra më e mirë është që ne të reagojmë që në rastin e parë kur kemi këtë fazën e parë, le të themi, ku abuzuesi apo ngacmuesi seksual po përpiqet të njohë natyrën dhe personalitetin e gruas me cilën është përballë. Rastet kur përmend ajo pa qëllim në hyrjet e emisionit që ngacmuesit seksual, viktimat e ngacmimit seksual janë edhe meshkujt. Ajo që e bën shumë interesante këtë fakt është që shumica e meshkujve të ngacmuar seksualisht kur kanë qenë adoleshent apo fëmijë, për fat të keq, duke qenë se nuk marrin edhe trajtimin e duhur psikologjik, kur rriten më vonë, kthehen në abuzues. Ndoshta e gjen një formë të tyre për të gjetur një lloj hakmarrje, duke ju përgjigjur me një lloj pushteti të pashëndetshëm të gjitha asaj tragjedie të brendshme që ata kanë përjetuar kur vetë kanë qenë fëmijë. Për fat keq raste pafund ka të tilla. Nga ana tjetër kemi parasysh që vendi punës për shumë gra, sidomos në Shqipëri, është edhe
një vend që të siguron të ardhura për të përballuar faturën në fund të muajit, kështu që nëse personi që bën të tilla provokime kundër dëshirës së një gruaje, sigurisht që shpesh herë kërcënon viktimën që nëse ti nuk bie dakord me kushtet që unë ty po të parashtroj, absolutisht që unë kam në dorë të të hesh nga puna, apo kam në dorë që të ta bëj kaq të padëshirueshme këtë vend pune, statistikësh me dëshirën tënde. Jo vetëm kaq, Almeida, por unë mendoj ai gjykimi që ti the në fillim, që vajzat konsiderohen gjithmonë si fajtore, shihen si të tilla dhe nga ambienti që i rrethon, një pjesë e madhe e ambientit që diskriminon përgjithsisht vajzat. Ajo që ndodh në fakt me abuzuesin në rastin konkret, me personin që e ka pushtetin në duart e tij dhe ngacmon seksualisht një vajzë e cila nuk i përgjigjet ndoshta me të njëjtën monedhë, nuk arrin ai të kryejë atë sjellje që ka dëshirë, që dëshiron në ato momente. Ajo që ndodh më pas është jo vetëm kërcënimi, por raste të tilla ndoshta në jetën ku ne jetojmë në përditshmërinë tonë që kemi dëgjuar, është fakti që këta persona shesin, nëse mund ta përdorim një fjalë, term të tillë, e shesin këtë histori si një provokim nga ana e kësaj vajzës dhe kur nuk arrin dot qëllimin, e trajtojnë atë sikur ishte ajo ngacmuesja, pra ishte ai personi fajtor që e çoi ndoshta në këtë histori, për të mos lënduar egon, krenarinë e tyre, sepse ata janë mësuar të fitojnë gjithmonë. Kështu që përdorin të gjitha format dhe kjo është pa diskutim një nga gjërat më të rënda që mund të ndodhë në një ambient mjedis puna. Absolutisht është kështu, megjithatë unë jam shumë e sigurt që një grua që reflekton forcë, vetbesim, siguri, nuk lë shumë hapësira që e prori i saj, apo personi që i ka ofruar këtë vend pune, apo kolegu në rast se janë në marrëdhënie të barabarta pune, nuk lë shumë hapësira që të cënohet në këtë lloj aspekti. Përgjithsisht, për fat të keq, natyrat e abuzuesve në vendet e punës janë natyra që studiojnë mirë pret e tyre dhe zgjedhin femra vulnerabël, femra që kanë frikë ta thonë mendimin e tyre, femra që ti mund t'i ngarkosh me punë sa të duash, edhe nuk e thon dot fjalën jo, po marrin gjithmonë përsipër të angazhohen, përkushtohen shumë. Natyra të tërhequra, që ndoshta kanë një lloj brishtësie të brendshme, dhe fillon edhe manipulohet shumë me këto aspektet psikologjike apo me tiparet e personalitetit që viktima manifeston në ambientin e punës. Në momentin që ti arrin ti manipulosh pikërisht përmes natyrës që personi ka për të arritur qëllimet e tua, sigurisht betejë është e fituar. Dhe në rastin kur raporti është i pabarabart, pra flasim për një epror me një vartëse, sigurisht që marrëdhënia bëhet më e vështirë, sigurisht nëse shumica që bëjnë pjesë të lajmit janë kolegë meshkuj që kanë një marrëdhënie shumë të mirë, apo një marrëdhënie servilizmi me këtë eprorin, sigurisht që për fat të keq, edhe në ditës që ne flasim, kjo grua do ta ketë të vështirë, por nuk do ta ketë të pamundur, edhe unë besoj shumë që... Dhe ky është mesazhi që ne duam t'japim sot fundja dhe unë dua të shtoj një histori të vërtet tashmë, ku kjo vajza jo vetëm ja ka dalë, por ka arritur, dhe bëjt fjalë për Eliza Dushkun, në fakt është një nga aktoret që me famë ndërkombëtare, por që ne krenohemi sepse është shqiptare, ka denoncuar pikërisht kolegun e saj në një serial, një tjetër aktor i cili luante rolin kryesor, e ka denoncuar atë për ngacmim seksual dhe disa ka fituar Almeida jo pak, një dëmshpërblim prej $9.5 milion. Kjo është vërtet një lajm apo një histori suksesi, një lajm shumë i mirë, megjithatë përveç shpërblimit monetar, absolutisht, përveç shpërblimit monetar, fitoret më të mëdha në jetë janë ato që të përmbushin moralisht. Unë mbështesh shumë fort gratë dhe vajzat që arrin t'i thonë jo ngacmimeve apo sjelljeve seksuale të padëshirueshme në jetën e tyre, qofshin këto të natyrës verbale, qofshin këto të një forme të presionit psikologjik, qofshin këto ngacmime seksuale të natyrës simbolike, se shpesh herë gratë ekspozohen përveç se me barsaleta që unë thash, edhe me pamje pornografike, edhe me foto apo imazhe shumë hot
dhe ti detyrohesh të bësh pjesë e një ambienti ku në mënyrë simbolike ty po të bën një lloj ndërhyrje në proceset psikologjike të tuat për të bërë pre të një abuzimi. Kështu që sa më shumë ne të flasim për këtë temë, sa më shumë kurajo të japim grave që ta mbështesin njëra tjetrën në ambientin e punës. Sigurisht, solidariteti mes tyre do të ishte një luftë ndoshta shumë e fortë. Për fat të keq, lufta e grave është kryesisht me njëra tjetrën dhe kjo ja bën më të lehtë meshkujve abuzues që është shumë e vërtetë. Që të penetrojnë në mënyra abuzive në jetën e grave të brishta. Edhe me qënë se jemi në këtë aktualitetin e protestave dhe të studentëve të cilët, Almeida, kanë bërë disa denoncime në fakt në rrjetet sociale, kemi ndeshur pafund denoncime ndaj pedagogëve të tyre edhe drejtuesve të universiteteve. Dhe me qënë se jemi të ngacmimet seksuale, një prej denoncimeve më të rënda të ardhura prej tyre është që pedagogët në këmbim të notës apo të marrjes së provimit përveç parave, kam pasur këta studente dhe ofertat të tilla për favore seksuale. Pra kanë bërë një presion të tillë, ngacmim të tillë në rast se doni që të merrni provimin. Pra profesori ka përdorur pushtetin që ai ka në rastin konkret dhe ka kërkuar favore seksuale. Le të ndalemi edhe pak këtu për ta mbyllur tematikën e ngacmimeve seksuale. Sa rëndosh për këtë studente në re, këtë vajzën 18 vjeç, e cila shkon në universitet, dëshiron fort të arsimohet, të jetë një profesioniste në të ardhmen, sigurisht në të jenë vetën më të rritur, ka dalë tashmë nga një stadë si adoleshenca, periudha e gjimnazit, dhe përballet me një sjellje dhe me një pushtet të tillë. Kemi parasysh që kur flasim për një studente të vitit parë, është një studente që është në përfundim të fazës së adoleshencës së saj, po ende nuk mund të flasim për një vajzë që njeh mirë trupin, ndjenjat, veten, të di mirë çfarë i pëlqen dhe çfarë nuk i pëlqen, qoftë edhe në aspektin seksual të shijeve të saj, apo edhe në aspektin social. Një vajzë 19 vjeçare, sigurisht që ka shumë pasiguri kur del në takimin e parë me një moshatar të vetin, sigurisht ka krizat identiteti dhe ndonjëherë shpeshherë përpishen vajzat që të dalin jashtë natyrës për qenë më të pëlqyeshme. Imagjinoni sa e rëndë është për një vajzë në të tilla rrethana që jashtë çdo skeme që ajo mund të ketë menduar, ne kemi skema ideale kur vjen fjala për figurën e profesorëve, për figurën e mjekëve, avokatëve dhe disa profesione të tjera që janë të nderuara. Profesori shikohet si një njerëz që është shumë i zotë në punën e tij, shikohet si një perëndi që shpërndan dije, bekim dhe ndihmon në promovimin e vlerave tek një brez i tërë studentësh. Kur ti fillon ta shohësh me këtë sy, krijon edhe një lloj adhurimi. Dhe sigurisht që gjithë kjo gjë aty të kthehet si një bumerang, dëshpërimi në momentin ku ti përballesh me një formë të ngacmimit seksual të natyrës të një personi që ka pushtet mbi një person që nuk është në pozita të barabarta. Do derë më shumë të ndaleshim në fakt të tipare të abuzuesve, të cilët janë njerëz me pasiguri, të cilët janë njerëz të ndjenë të dështuar në jetën e tyre, sa do lart janë në karrierë, janë njerëz që kanë një ndjesi përshtirosje thellë brenda vetes tyre dhe marrin një lloj kënaqësie vetëm duke abuzuar me njerëzit e tjerë, për t'i thënë vetes që shikoni, a dola mban ta kem edhe këtë trofeun. Tjetër, sepse në kushte të barabarta, ndoshta nuk do ta kishin arritur ndoshta realizonin. Absolutisht, janë njerëz frikacak që nuk gjejnë dot guximin që të përballen pikërisht me njerëz që kanë të njëjtin status, kështu që shfrytëzojnë pushtetin për të dëmtuar më të pambrojturit. Gjë që mua më bën përshtypje është që këta profesorë guxojnë të bjenë më qafë studentëve të pambrojtura që vinë për herë të parë ndoshta nga një qytet periferik në Tiranë, që përballen me probleme të natyrës ekzistenciale, me probleme të natyrës ekonomike, me ekstreme, që përballen me një informacion që i vjen shumë i shpesht me një qytet që nuk e njohin, me një qytet që nuk identifikohen, që kanë ankth, që kanë pasiguri dhe të gjithë kësaj gjëje i mbi vendoset edhe ngacmimi seksual që marrin nga këta lloj mostrash. Gjëja që më vjen në mendje
është që për fat të keq në rrethana të tilla ka plot të reja që kanë reaguar në mënyrë fatale. Ne kemi dëgjuar jo pak herë në media që studentja vrau veten pasi kishte një provim në vjesht për të marrë. Me aq sa një unë këtë fushën e ngacmimeve seksuale, e kam pak të vështirë të mendoj që një studente vret thjesht veten për një notë. Po nëse ndodhet në presion të tillë psikologjik që rruga për ta marrë ti këtë lëndën është vetëm që ti t'i jepësh ndoshta profesorit tënd, atëherë kjo çon në vendime fatale. E reja nuk di se ku të kërkojnë ndihmë edhe zgjedh këtë rrugën e vetë dëmtimit. Kështu që ne flasim për ngacmimin seksual dhe ndonjëherë trajtojmë si një temë roz, që ndoshta është moderne të flasësh për seksin, seksualitetin dhe ngacmimet seksuale, po ma besoni sot që flasim në botë një numër shumë i madh grash të arritura në profesionet të arira, në profesionet të tyre. Që këto aktoret e Hollywoodit që Jennifer Lopez ka folur për ngacmimet seksuale, Angelina Jolie, është një numër shumë i madh hyesh në botën e Hollywoodit që janë dashur të përballen me këtë lloj plage në dhe kanë folur pas shumë vitesh, imagjinoni atëherë kur ato kanë gjetur forcën, kanë patur të formuar mirë të gjitha siguritë e tyre të brendshme, kanë patur sistemin e rrjetit mbështetës social shumë të fuqishëm, pra një partner që i beson, një partner që i mbështet, apo një financiar, pavarësi të plot. Formim profesional, domethënë duke qenë marka në profesionet e tyre, atëherë kanë gjetur guximin që të demaskojnë të tilla fenomene që janë plagë shoqërisë në mbar botën për fat të keq. Dhe sa mirë që ne sot flasim, gjithnjë më shumë, sepse ky pa diskutim është një lajm shumë i mirë dhe në këtë mënyrë besoj do t'japim një shtys edhe një stimul më shumë të gjithë atyre viktimave që ndodhen ndoshta në situata të tilla për të denoncuar, për të thënë jo dhe për të folur kundër këtyre abuzuesve dhe kundër këtyre individëve të cilët përfitojnë dhe shkojnë deri atje sa mund ta denigrojnë plotësisht figurën e një vajze dhe të një gruaje. Faleminderit shumë e dashur Almeida që ishe sot këtu me mua për gjithë bisedën që ndam së bashku. Faleminderit shumë miq që na ndoqët edhe në këtë episod të Fol me psikologen, si gjithmonë ju rikujtoj, mund të na ndiqni çdo të mërkurë ora 21 në Radio Shqiptare në valët e saj 97 FM dhe të gjitha episodet, jo vetëm këtë, në Gazeta Shqiptare, në kanalin në YouTube të Gazetës Shqiptare. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen edhe kohën që na dedikuat sot. Bashkë mirupafshim.